Zoti Baci ka ardhur një ftesë nga disa deputetë të Partisë Demokratike, të njohur si mbështetës të uh, Zotit Ali Beaj, nga deputeti Dashnor Sula, po ashtu një version që është mbështetur, një version pra edhe nga deputeti Kreshnik Çollaku që kandidatët e dalën nga primaret, ti bashkohen uh, zyrtarisht Partisë Demokratike dhe ti jeni ata që ta përfaqësojnë uh, Partinë Demokratike në në këtë zgjedhje përmes uh, Zotit Ali Beaj si kuretar, si ushtru e si dhe pasi a i është tashmë kuretar i komanduar pas dërheqe e së lullëzim bashës. Do t'a pranoni ju një version të tjilë? Kjo është problemi, shua. Uh, Unë uh, e vlerësoj shumë uh, dashë për uh, propozimet një bënd dashë i katë sinqerta. kjerta. Uh, ndërsa në disatë të tjerë nuk besoj se i ka në ajtë sinë Gjisesi, uh, kjo nuk është punë vullë, për të marrë kandidat i kanë dalë në prej. Ata e di mirë atë pra pjesë, ja ta qojë dhe në fund. Pra ata thonë, kandidatës kanë dalë që mështë... Ta qojë musta... analizën, okay. ta qojë analizën okay. dhe në fund. Uh, unë e di mirë që ata e di më mirë nga unë, ma dje, që kandidat i kanë dalë në primarë dhe janë kandidat për faqësus dhe ata kanë rezultat. Zdoloj kandidat i që kanë zirë Ali Bejaj i vetëm, për arsujes edhe Dashsula dhe, Dash dhe Qolaku, absolutisht nuk e di fare se qëfar ka gjetë Ali Beja i kandidat në përdek që i ka vajtur, ka bërë nga një qokë, shurë nga 4-5 vetën të avolin dhe kanë zirë nga një emër aty, sa për të hedhë hisujve demokratëve. Por nuk mund të bëhet një veprim kaq mekanik si pas i propozimi që bëhet nga azotërit në fjalë, nga kolegët e mi të nderuar, duke marrë ka një datë të primare dhe të vend të kë, kë Alibasha. E pare punës, Alibaj nuk është kryetar, i partizë demokratike, asu shtruesi dhe detyrës si, si që ka gjetur një fjalë që t'ja vej vetës, është t'jeshtë një deputet i partizë demokratike, kërëtar i partizë demokratike i Sali Berisha është gjetur një antar një vot dhe nuk kemi qëfar i bëjmë, edhe mos ta dua mune të dashsulla, apo kërëshim qëllaku, nuk kemi qëfar u bëjmë demokratve që e kanë votuar në masë Sali Berishën. Në janë e... 24.000 antar partizë demokratike kanë votuar për kërëtar dhe s'kemi që avbëjnë, do të apranojmë në kolektën dërruar. Këtë këtë propozimi, daruar. Zotit Sula, për të përdojrë edhe një fjalë populore, a nuk duket si një mënyrë që ndoshta do të ishte edhe një interes të grupimi tuaj, për ta marrë kalan nga brënda, kur thot populli dhe këta kandidat që kanë dalë për primaret Shor, të përdorin po prap lukën logon e partiz luk. demokratike. Nuk kemi në luft që kemi po, kalan për të marrë. Po besoj se diri më tani është të reguar që ka jo, kalan për të marrë. Jo, jo, kalaja, kalaja është... me luftën për gjukata, qoftë me betejën që u borë në seli... Qoj, janë luftëra artificiale të stisur angarama për t'ja shqitur opinion i këtë etar partijin dërmonatiket për qarë. Dhe vetë me gjithë i kangel është të mbaj pengë registrimin e partiz demokratike në zjedhje. Pra jo peng vullën, vullën e ka partiz demokratike, Në u vëndë një dhe djetorit është miratuar vulla, sigla, fkremuri, kemë bërndryshimet e dura, janë ku vëndet demokratike dhe i zdo parti, partiz socialiste, zdo subjekt politik, është në drejtën e vetë që ku e tyre komtare që janë organet më të larta, vendim marse dhe përfajsuse të bëjnë ndryshimet e duhura, të sigles, të vullës, të flamurit, në base, por edhe të zgjedhjeve të gjithë strukturave. Pra parë në këtë këndvështrim, janë të tëftuar që të gjithë të jenë atje brëndët e partijet demokratike. Deputetet në fjalë janë deputet partijet demokratike. Absolutisht duhet të ishin gjdo dit të zyrat e partijet demokratike me punë të përbashkët, të vinin me mendime ndryshe, me përplasje, me diskutime, me debate, me mos dakordësi në fundfare, me votim kundra në fundfare atje në mdete të grupit parlamentar për të vendosur për disa gjera por mos ardhja e tyre, mos prezenca e tyre në përtakime, de facto, de facto, e kundrështojnë bashkimin dhe me oratori, me artikulim, me pak hipokrizi për të hedhur hy syve demokratve, thonë që jemi për bashkimin e shumë, jo, sështë e vërtet fare. Qësë e që lomë për fare në këj vendim, zoti Baci? Absolutisht jo. Këj vendim ishte një vendim i radhës, i apelit, si që qen, kanë qenë gjithë vendimet e tjera që merë edhi rama, për të mbajtë partinë demokratike të përqarë në thonjza. Partia demokratike nuk është e përqarë. E kam thënë shpesh herë dhe vazhdoj a themë. Partia demokratike është partia hapur, partia fjale së lirë, partia debatit. Sot ne në mbledhe kërësie, kemi debatuar me njëri tjetin, jemi përplasur, unë kam qënë në disa mendime ndryshe nga kolegët të tjerë shumë të mirë, kam kundërshtuar, tjetëri ka kundërshtuar, absolutisht. Ne kështu jemi gatuar. Kështu funksiononë partijet më Nuk funksiononë si të partijet socialiste, që futën brënda, pletë shefi, dalin jashtë, e thonë urdhëro si Jo, në fund fare, në partit e, politike, partit që janë demokratike, funksionon vota. Në kjovë një imlede kërësia, apo një imlede këshillit kontar, janë x persona, debatohet, diskutohet propozimet të ndryshme, votohet në një kjovë shumica, voton këtë variant, këtë variant janë të detyruar edhe unë që kam qenë kunder një propozimi, ta mbështes dhe të vazhdojmë të esim për para. Pra këshu funksionon demokracia, nuk funksionon që të bemi di gjithë 100% dakordë. Parë në këtë këndvështrim, unë nuk e shikoj fare me alarm një vendim të apelit, ma dhje për mua shumë i zhden zë në për media, nuk ka ndodhur asë një gjë, partitë automatike vazhdojnë punë e saj, sot të mblot kërësia e partitë automatike dhe ka patur një debat, diskutim shumë të gjallë që nga ora 12 dhe deri,